Pavarësisht rezistencës së ish kryeministrit Sali Berisha për t'u paraqitur përpara oficerëve të policisë gjyqësore, SPA ka vendosur që të ndërmarrë tjetër hap. Përmes një kërkese që mban datën 12 dhjetor 2023 dhe firmën e kreut të SPA Kalti Dumanit, i kërkohet kuvendit autorizimi për arrestimin ose heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurisë. Bashkëlidhur jo përcjellin kërkesën për dhënien e autorizimit nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë për arrestimin ose heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha, nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit personal shtrëngues nga ajo e detyrimit për t'u paraqitur në policinë gjyqësore, parashikuar nga neni 233 i Kodit të procedurës penale në atë të arrestit me burg arrestopie, parashikuar nga neni 238-237 të Kodit të procedurës penale, në kuadrin e procedimit penal numër 287 të vitit 2020 të Prokurorisë së Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Tiranë. Në 20 tetor 2023, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar caktoi masën e sigurisë për Sali Berishën, detyrim paraqitje dhe ndalim jashtë vendit, si dhe arrest me burg për dhëndrën e tij Amar Bërmalltezin, si dhe detyrim paraqitje dhe ndalim jashtë vendit për ndërtuesin Fatmir Bekteshi. Berisha duhet të paraqitej të hënën e parë dhe të hënën e tretë të muajit para oficerëve të policisë gjyqësore në SPAK, por ka refuzuar duke deklaruar se nuk e njihte, pasi sipas tij SPAK duhet të merrte autorizim nga Kuvendi. Ai nuk është paraqitur pranë SPAK në 3 datat e caktuara, 6 nëntor, 20 nëntor dhe 4 dhjetor, ndërsa tani mbetet për t'u parë se si do të veprojë.